Kave të energjisë elektrike është e pashmangshme, me gjitha të pritet këtë në dikim të ketë ndikim të vogël për qytetarët, ka bërë kështu të ditur kryesusi si bortit zërres ju mërë fejzulahu. A i, i paralemroj se tarifat e reja pritet miratojnë në mbledin e artshme të regulatorit. Në mbledin e sotme, bortit zërres miratojt hyrat e lejuara maksimale për kostin, keskon e ketsin. Vendimet që u morën në mbledhjen e tre të bordit të zërëjes për këtë vit i paraprin të ryshimi të tarifave të energjisë elektrike, vetëse se një vendimi til do të merët në mbledhjen ardhshme. Kështu bëri të ditur kryesuesi i bordit të regulatorit të energjis, Ymer Fejzulahu, i cili rritheksoj se rritja e tarifave është e pashmangshme. Me gjithat, impakti do tjetë më i vogël si pas ti. Prafërsesht dhe të kemi një ndikim minimal në shvetimin të, të reformë, për cilat në raport me raportin konsultativ filistar që kemi bënë në janar. Si pas fejzu laud, ZRJ po bënë përpjekje që tarifat e reja të hynë në fuqi para datës njëzet shkort. Si ne ja përselem sëtë vendime për përmarët, ata kanë për obligim branda një afatit sa so më të shkurë që me dërzu aplikacionet këtë rast propozimet e tyre për tarifa dhe kur dhe që ata i përdërzojnë, ne do të publikojmë agendën për takimin e radhës e mbledhës bordi zërrejës për aprovimin e tarifave. Në këtë mbledhje, bordi zërrejës ka aprovuar të hyrat e lejuara maksimale për kostin në vlerë prej 38.84 milion eurosh, kecin 179.56 milion euro dhe kesko në vlerë prej 347.15 milion eurosh.